Përshëndetje të gjithve, përshëndetje në zonës të klasave të nënta. Sot në Gjeografinë 9 do të trajtojmë këto dy tema. Veçorit e zhvillimit ekonomik në rajonin përëndimor dhe e ardhmja e zhvillimit rajonal. Para se të fillojmë që të trajtojmë temat, le të kujtojmë pak se cilët janë rajonet gjeografik të Shqipërisë. Rajonet gjeografik të Shqipërisë janë rajoni përëndimor, rajoni verior o verilindor, rajoni juglindor dhe rajoni jugor. Por çfarë është rajoni gjeografik? Rajoni gjeografik është ai territor i cili është diferencuar në bazë të karakteristikave natyrore të popullsisë dhe të ekonomisë që janë të ngjashme ndërmjet këtij rajoni dhe të dallueshme nga rajonet e tjera përreth. Çfarë do të mësojmë në mësimin e sotëm? Do të trajtojmë se cilët janë potencialet natyrore dhe ato kulturore që ndikojnë në zhvillimin e degëve të ekonomisë. Do të shikojmë veçoritë e zhvillimit të bujqësisë, veçoritë e zhvillimit të industrisë dhe ata të sektorit të tretë të ekonomisë. Pastaj do të shohim se çfarë na premton e ardhmja për zhvillimin e degëve të ekonomisë së Shqipërisë. Le të kujtojmë pak një uritje që ne kemi marrë më parë. Rajoni perëndimor i Shqipërisë është rajoni më i zhvilluar ekonomikisht në krahasim me rajonet e tjera. Për shkak të pozitës gjeografike të favorshme, relievit fushor, klimës mesjetare dhe të butë, për qëndrimit të madh të popullsisë në këtë rajon, dhe këto kanë bërë që rajoni të jetë rajon që i ka të zhvilluar të të treja sektorët e ekonomisë. Përmendim gjithashtu që rajoni është i pasur me lëndë ndjekse, me naftë, me gaz natyror dhe me qymyr gurë. Gjithashtu është i pasur dhe me materiale ndërtimi, inerte, çimento, gëlqere. Rajoni gjithashtu është një rajon që ka toka bujqësore mjaft pjellore, të cilat mundësojnë kultivimin e të gjitha kulturave bujqësore. Në rajonin perëndimor, kalojnë rrjedhat e poshme të lumeve më të mëdhej të Shqipërisë dhe kjo bën që rajoni të ketë rezerva të mjaftueshme hidrike dhe të mbulojë nevojat që i duhen për ujë. Thamë që rajoni ka një klim të ngrohtë dhe mesjetare, me dimër të butë dhe të lagësht dhe verë të nxehtë dhe të thatë. Klima mesjetare mundëson rritjen e gjitha kulturave bujqësore. Gjithashtu, rajoni ka një dalje të gjerë në detin Adriatik. Dalja në detin Adriatik i mundëson zhvillimin e transportit detar, tregtisë, të lidhjes së rajonit me vendet të tjera dhe më gjërë, gjithashtu dhe zhvillimin e turizmit në plazhet e bukura të Adriatikut, ku turizmi është kthyer në kryefjalë të ekonomisë. Përveç pasurive natyrore, rajoni është i pasur edhe me mjaft potenciale njerëzore. Cilat janë këto? Ka një popullsi të re në moshë. Ka një nivel kualifikimi dhe arsimimi të lartë të popullsisë. Gjithashtu, edhe eksperiencat që kanë sjellë emigrantët nga vendet e tjera. Të gjitha këto potenciale natyrore dhe potenciale njerëzore mundësojnë zhvillimin e degëve të ekonomisë. Përveç tyre, rajoni ka një trashëgimi të pasur natyrore. Trashëgimia natyrore është e mundësuar nga larmishmëria e kushteve natyrore. Kështu, në rajon gjejmë disa kategori të zonave të mbrojtura, siç është Parku Kombëtar Divjak Karavasta. Ju mund të shikoni një pamje nga ky park edhe në fotografi. Ktu është paraqitur ishulli i pelikanit. Ishulli i pelikanit në fakt gëzon statusin e rezervatit strikt natyror shkencor, që është statusi i parë i zonave të mbrojtura,
për shkak që të ruhet kjo specie endemike që është pelikani kaçorel. Në rajon gjenden dhe një sër monumentësh natyrore. Disa rezervate natyrore të menaxhuara ku përmendin Pishpëron dhe disa peizazhe të mbrojtura. Përmendin peizazhin e mbrojtur Vjos Nart. Populimi i hershëm dhe i vazhdueshëm i rajonit ka mundësuar që rajoni të ketë një trashëgimi kulturore mjaft të pasur. Rajoni i perëndimor dallohet për praninë e një rrjeti të gjerë qendrash e objektesh arkeologjike, historike, kulturore, me anë të cilave prezantohet identiteti ynë kombëtar, si dhe zhvillohet turizmi kulturor. Ndër objektet apo qendrat arkeologjike përmendim Dyrrahun, Apolonin, Bylisin. E shohim edhe në fotografi, kemi një foto nga Apolonia. Përveç monumenteve arkeologjike, në rajon ndodhen disa kala mesjetare, si ajo e Shkodrës, e Krujës, e Durrësit, Lezhës, Tiranës, Beratit, Elbasanit, Petrelës dhe e vetmja kala fushore, ajo e Vil Bashtovës, ndër më të veçantat e rajonit. Në foton tjetër, shikojmë një pamje nga amfiteatri i Durrësit. Rol të veçantë në zhvillimin e turizmit kulturor luajnë edhe muzet. Rajoni ka disa muze, dhe këto janë Muzeu i Vendvarrimit të Skënderbeut në Lezhë, Muzeu Gjergj Kastrioti Skënderbeu në Kruj, Muzeu Historik Kombëtar i Tiranës, Muzeu i Pavarësisë në Vlorë. Në këto muze gjejmë mjaft objekte të cilat na tregojnë për të kaluarën e shqiptarve. Pasuritë natyrore dhe ato njerëzore që ne i përmendim mundësojnë zhvillimin e bujqësisë, industrisë dhe sektorit të tretë të ekonomisë, transportit, tregtisë, turizmit, shërbimeve. Ekonomia bujqësore pas lirimit të Shqipërisë, pra në vitet 45 e deri në vitet 90, u bën mjaft shndërrime në strukturën e tokave bujqësore. Kështu, u than këneta e Moçale, që zinin si përfaqet e tëra të këti rajoni, dhe u përfitua tokë bujqësore. Së dyti, u ngrit rrjeti i ujitjes dhe i kullimit të tokave në të gjitha pjesët e rajonit. Dhe në fund, u vu në përdorim mekanika e re bujqësore, sistemi i ri i pleherimit të tokës, gjithashtu u bën edhe mjaft ndërhyrje të tjera të cilat quan në përfitimin e më shumë toke bujqësore dhe në kultivimin e më shumë kulturave bujqësore. Pas viteve 90, ndryshimet që ndodhën në Shqipëri u shoqëruan me ndryshime edhe në këtë sektor të ekonomisë. Kështu, u prish struktura e mëparshme e organizimit shtetëror dhe toka ju nda banorëve sipas kritereve të veçanta. Gjithashtu, ndryshoi struktura e prodhimeve bujqësore dhe blektorale në varësi të kërkesave të tregut. Kjo ndikoi në rritjen e të ardhurave të banorëve. Disa nga zonat ku kultivohen më shumë kultura bujqësore janë fusha e Myzeqes, ultësira e Shkodrës, fusha e Elbasanit e të tjerë. Në këto fusha kultivohen drithrat e bukës, perimet, bimët industriale, por dhe dru frutorët, ullit, agrumet. Në zonat kodrinore të rajonit, është zhvilluar blektoria, rritja e gjethve dhe rritja e dhenve. Duke qenë se rajoni ka një vit të gjatë bregdetare, është zhvilluar edhe peshkimi. Industria. Industria është të shpërndarë pothuajse në të gjithë rajonin. Por, dallohet zona Tiranë, Durrës, Elbasan për zhvillimin më të madh të industrisë. Le të shohim tani disa nga degët e industrisë janë më shumë të zhvilluara në këtë rajon. Industria e lehtë dhe ushqimore është zhvilluar në qytetet kryesore të rajonit.
industria e ledhe ushqimore, është industria e veshjeve, industria e lëkur, këpucëve dhe e përpunimit të produkteve bujqësore dhe blektorale. Industria e materialeve të ndërtimit në Tiranë, Durrës, Fushkruj, Elbasan, ku dallohet ajo e prodhimit të çimentos në Fushkruj dhe në Elbasan. Industria mekanike në Tiranë, Durrës dhe Fier. Industria metalurgjike në Elbasan. Energjetika, e cila përfaqësohet nga nxjerrja dhe përpunimi i naftës në qendra të tilla si Kuçov, Patos, Marins, e bitumit në Selenic dhe në prodhimin e energjisë elektrike nga termocentralet. Në fotografi mund të shikojmë ish kombinatin metalurgjik të Elbasanit. Sektori i tretë i ekonomisë përfaqësohet nga turizmi, tregtia dhe transporti. Turizmi përfaqësohet me turizmin blu ose turizmin balnear, turizmin kulturor dhe atë të gjelbër. Via e gjatë bregdetare e Adriatikut mundëson zhvillimin e turizmit blu. Të gjitha objektet e antikitetit, pra monumentet arkitekturore, monumentet arkeologjike, monumentet historike apo monumentet etnografike mundëson zhvillimin e turizmit kulturor. Gjithashtu në fshatrat e bukur të rajonit është zhvilluar edhe turizmi i gjelbër, ku mund të shijosh edhe ushqimet tradicionale të këtyre fshatrave. Tregtia. Pjesa më e madhe e popullsisë së rajonit është e punësuar në tregti. Në çdo vendbanim ekzistojnë dyqane, bare, restorante dhe shërbime të tjera, por më shumë tregtia është e përqendruar në qytetet më të mëdha të rajonit, siç është Tirana, Durrësi, Shkodra, Vlora, Fieri, Elbasani. Një deg tjetër e sektorit të tretë të ekonomisë është dhe transporti. Është i vetmi rajon në Shqipëri që i ka të zhvilluar të katër llojet e transportit: transporti automobilistik, hekur udhor, detar dhe transporti ajror. Transporti automobilistik është ai që luan peshën ose që mban peshën më të madhe në transportimin e mallrave dhe të pasagjerëve. Është i vetmi rajon ku është i zhvilluar transporti hekur udhor, është i zhvilluar transporti detar në portet e rajonit perëndimor në Durrës, portin e Shëngjinit apo atë të Vlorës. Porti më i madh dhe më rëndësishëm është porti i Durrësit, nëpërmjet të cilit lëvizin 85% e pasagjerëve dhe e mallrave që përdorin këtë lloj transporti. Gjithashtu është i zhvilluar edhe transporti ajror në aeroportin e Nën Terezës. Por çfarë na paraqet e ardhmja për zhvillimin ekonomik të këtij rajoni? Të gjitha potencialet natyrore dhe ato njerëzore që ne i përmendëm, do bëjnë të mundur që ekonomia në rajonin perëndimor të zhvillohet akoma më shumë. Bujqësia do të vazhdojë të jetë një deg mjaft të rëndësishme e ekonomisë, fal kushteve natyrore, traditës së popullsisë së rajonit dhe rritjes së mundësive për eksport. Industria do të vazhdojë të jetë një sektor që do të njohë rritje për shkak të pasurisë njerëzore që ka rajoni, për shkak të nevojave për prodhime të ndryshme industriale. Dega e industrisë që ka më shumë mundësi dhe perspektiv për të zhvilluar është industria lehtë dhe ajo ushqimore. Sektori i shërbimeve, si tregtia, transporti, turizmi e tjerë, do të fuqizohet mëtej mbështetur në kushtet e përshtatshme natyrore dhe shoqërore për zhvillimin e këtyre degëve. Zhvillimet ekonomike të rajonit perëndimor sigurisht që do të kenë ndikimin e tyre edhe në zhvillimin e rajoneve të tjera të Shqipërisë. Unë ju sugjeroj që për detyrë shtëpie të zhvilloni një udhëtim turistik imagjinar në rajonin perëndimor dhe të përshkruani disa prej zonave turistike të rajonit.
Ju mund ta nisni punën me përcaktimin e zonave turistike që do të përfshini në udhëtimin tuaj. Të nxirrni në pa vlerat që kanë këto zona dhe të gjykoni për arsyet se pse duhen vizituar këto zona. Punimin mund ta shoqëroni me fotografi ose me hart ku ju të përcaktoni zonat apo objektet që do të vizitohen. Unë ju falenderoj dhe ju uroj një ditë të mbarë.